nëse unë do të zgjidhesh në pozicion e guvernatorit, do të ishte një nga prioritetet mia parësore, mos them i pari fare, për të vlerësuar për të parë dokumentat, vlerësuar edhe një herë nëse kjo vlerë është vlera e saktë, përgjegjësitë, ndarjen e përgjegjësive janë të sakta dhe për më tepër, përveç kësaj, për të parë kryesisht nëse sistemet e kontrollit brendshëm dhe funksionimi i kontrolleve në departamentin e thesarit të shtetit është ndryshuar, është implementuar, funksionojnë gjërat në rregull apo ka probleme serioze.